Miqtë e Publial, përshëndetje, ju njohim më njëherë me horoskopin për ditën e Mërkurë, 2 shkurt 2022. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, ju ftojmë të abonoheni në kanalin tonë të YouTube-it në Publial duke bërë subscribe. 2/2/2022, një ditë kaq e rëndësishme për shenjat astrale. Do ta nisemi njëherë me dashin. Në momentet që jeni nervoz ju bezdis dhe vetja juaj, kjo ditë e mërkur nuk do tjetë as pak në ritmin e duhur, për kundra zi do tjetë mbushur plot me stres, si pasoj e zhvillimeve të ditëve të fundit. Me gjitha të mos u fiksoni pas problemeve pasiorët në vijim do të sjellin përmirësim të ndjeshëm dhe të merituar për këtë shenja astrologjike. Demi. Astrologu italian dhe famos Paolo Fox së shprehur për portalin Publial dhe transmeton ekskluzivisht për ju, është shprehur se të gjithë ata të cilët nga vera e kaluar kanë patur disa probleme në nivelin profesional, fizik dhe sentimental, duke nisur nga kjo ditë do të shënojnë përmirësime të ndjeshme. Megjithatë, në dashuri do të keni disa dyshime të cilat do të ushqehen në sa i të kalimit të tranzit të Venusit. Bëni mirë të flisni hapur për të kuptuar se çfarë dëshironi ju dhe çfarë dëshiron njeriu ju i zemrës. Binjakët, jeni në prag të daljes të një periudhe të errët të jetës suaj. Janari ka qenë një muaj i vështirë, i cili fatmirësisht kaloi. Por ditët e para të shkurtit do të sjellin ndjesi pozitive. Në dashuri do të ketë rikuperim, por bani parasysh se shpesh gjërat të varen nga ju. Gaforia, duhet të bani parasysh se kush janë personat të cilët keni si pikë referimi. Duhet të bëni një analizë të realitetit dhe pse ky i fundit ka qenë i dhimbshëm. Mundohuni të lini pas krave çdo situatë që nuk ja vlen, si në dashuri apo dhe në punë. Shpangni në maksimum kontaktet me personat që nuk janë të qartë. Luani. Kjo ditë e mërkurë do t'jetë mbushur me energji e cila do të garantojë bashkëpunime tepër të frytshme. Lidhjet që do të lindin gjatë këtyre ditëve do të jenë mjaft të rëndësishme. Do të keni dëshirë për të dashuruar dhe për të patur dikë pranë. Kjo ndjesi e mirë shtrihet edhe në sferën profesionale. Virgjëresha. Ndikimi tranziti Venusit parashikon një ditë mjaft të rëndësishme, dhe Saturni dhe Marsi do t'ju mbështesin gjithashtu duke ofruar një ditë mjaft pozitive. Sidomos sa i takon sferës së ndjenjave, kjo gjë mund të ndodhë. Nëse gjatë ditëve të fundit nuk jeni ndier mirë, kjo ditë e mërkurë premton rikuperim. Peshorja, do të përjetoni një ditë as pak të lehtë pasi parashikohet një sër problematikash si në sferën familjare, por dhe në sferën profesionale. Ju duhet të gjeni një zgjidhje dhe me zor po prisni që të gjeni ekuilibrin e munguar. Akrepi, kjo ditë e mërkurë do të jetë e shkëlqyer në sa i të ndikimit pozitiv të hënës. Kjo gjë do t'ju lejojë që të përqendroheni në objektivat tuaja, si dhe në sferën profesionale, por dhe në ato sentimentale. Shigjetari, do të fiksojni pas një projekti me miq dhe me shpirt dhe duke lënë pas çdo gjë tjetër. Me energjinë e madhe që do t'ju dhurojnë planetet gjatë këtyre ditëve, parashikohet përjetimi i emocioneve shumë të bukura, të cilat duhet menaxhuar me kujdes. Britsjapi, të lindurit e kësaj shenje astrale do duhet përqendrohen më shumë në të tashme dhe në pritshmërinë që kanë për të ardhmen. Kjo gjë vlen si në sferën profesionale, por dhe në sferën sentimentale. Ujori, të lindurit e kësaj shenje astrologjike, më në fund do të lënë pas shpinë ndikimin e kundërt të planetit Mars, të paktën kështu ka thënë astrologu italian Paolo Fox për portalin Publial për ju. Kjo gjë do të lejojë që të shënoni përparime si në sferën sentimentale, por dhe në ato profesionale. Peshqit. Kjo ditë parashikohet jetë mbushur me angazhime dhe gjithashtu parashikohen zhvillime të rëndësishme lidhur me zhvillimet profesionale.